dark mat, fair mat janë bo, veçan, veçanërisht, ma shkut veçanërisht. Hysh aty, në ka pas përgjigje. A kështu, në muhabetën, ka në edhe, ku ka pas lidhje, po, lidhje, dhe gjaku, dhe lidhje fare fesni. Sa të herë edhe miqasia ku kanë lorë, edhe familja, miqasia që kanë miqasia jonë, s'kemi në jetë bashkë. S'kemi pas në jetë bashkë, edhe atë herë. Bora vetë gradë vetë. Po, po darsnat. Po që dhe dojë, unë po të kallë dhe për vetë, unë po katër më darsnat, që të si ku marë në shkupë. Me myrë dhe me përsel me qikat e me matetën e vlavit e gjemë të mija, kretë të qikat e mija, kur grave bura bashkë ja, të vëllohaj gradë veç, burat veç, s'ka pasë kënë ta. A thune s'kum shku me hi të gradë qasë mu përzije, ku më ka dhe fishka e ku më thirë grunë të dherë, s'ka pasë dhe. Ti e qele kënokën, thash po, kënak nuk kanë që për yti. Allah, dhe pësha gajë, për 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 kënak, kënak s'ku zonë me hi femna, që për shi femna t'in kënak. A gjisho kënak. Konak është për musafir, për burra. Për ndryshe gratë tjera që nga qenë në moshtën nuk i kanë dhe dorin jo se jo. Dorin astrejet, pas të vjetërët. Kjo nuk ka qenë as pak, ma thane njoftët, dorët i ipët, burit huj. Dheri ato, gratë po mblume. Kur së ka pejë, leta, kur e të më qi. Njën ka mblume, dorin. Unë nuk përkapshin me dorë, me mashku, me sen, ja. Po këtër të pesën, erë burni me hekën gratë qërë ato bulume. Disa hekën, disa ju, me të në përshtepia, adin e se. Ato treja që në konde, treja, ato kanë pas edhe këtë i speqa, si ka mojësojnë, që edhe e ka hekë, kur ka desh me hekë, po edhe ka mujtë me qita ta. E ato tja që ka në konë ma djetra, tyrë në kalë pas bulurët. Dhe shëminis, qemët kanë pas hijab, dhe nësa dhe plakat, por jo hijabi vetëm ftyrat shplohet, po kretë ka qenë mbulume, edhe ftyra ka qenë mbulume, që atë fajtë thushën përqë, me mbulejës përqë. Dhe ato gratë plakë hala e mbajnë mentër, po nuk edhi pse nuk deklarohen se ka qenë hijabi në mesin e muslimanëve. Si thmi në rrugën janë kanë të mbulume gratë, me feregje së kërësat dikur që përshkanë mbulume, qështu e kanë pasë përrejgjën të poshtë, ku kanë shku të mesë, ka pasë 3 saat u me hesë, pifë shaltët e më shatë me shku të miki. Eh, por u, e ka bajtë fryrën qërë, ku e ka falë një banë gjitarë, e kanë shku përrejtë. Po. Dhe të kujtohet kjo si fryrë? Ha, kjo kujtohet, por nënë e me ka bajtë. Po, nënë e me ka bajtë, po. Po e vajzat i moj menë që edhe tu e qëtëshin shaminë, po qështu, e pjesë e modhe e në kon Po,